Rama pretendon përballje me studentët nga Freshi për të përçarë protestën. Në këto momente në Tiranë po zhvillohet një ndër protestat më madhështore të zhvilluara ndonjëherë më parë, ajo e studentëve. Mira student janë mbledhur bashkë para Ministrisë së Arsimit për të kërkuar të drejtat e tyre për arsimin në vend. Por ndërkohë që protesta ka marrë përmasa të mëdha, denoncohet se kryeministri Edi Rama ka nisur planet për përçarjen e studentëve. Burime nga kryeministria bëjnë me dije se do të zhvillohet një debat televiziv në Top Show Rama përballë studentëve. Por studentët në shesh kanë deklaruar se ky është një puç pasi ata nuk kanë asnjë përfaqësi dhe askush nuk ka deklaruar se do të përballet me Ramën. Pra si duket studentët që do përballen sot me Ramën nuk kanë asnjë lidhje me protestën e studentëve. Dhe kjo është një mënyrë për të nxjerrë jashtë loje një protestë e studentëve e cila sot është në ditën e 8 të saj.